Njëri u gjeti vdekur në një kanal në fshatin Sulaj në Fier, Florian Selimi, të cilin e shihni në këtë foto. Sipas policisë është goditur me thikë në fyt dhe si pasojë plagëve të marra ka ndëruar jetë në vend. Ishin banorët e zonës ata që njoftuan policinë, pasi pan mjetin e tij të shkatruar me një gomë të hequr dhe me kofa në të hapur. Pak metra më larg në vendin e quajtur kthesa e Hamilit, u gjet edhe trupi i pajetit 23 vjeçarit. Besohet se ai është konfliktuar me autorin dhe më pas ky i fundit e ka qelluar me thikë në fyt. Florian Selimi është person me precedent penal pasi ka qenë i akuzuar për vjedhje. I riu është me origjinë nga Tropoja dhe së bashku me familjen ishte vendosur prej vitesh në Fier. Grupi hetimor ka dyshime se ngjarja mund të ketë lidhje me ndonjë histori hakmarrje në atë zonë. Policia ka ngritur postbloqe të shumta dhe janë shoqëruar në komisariat disa banorë të zonës për të bërë të mundur identifikimin e autorit.